له فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، بعثه الله على فترة من الرسل فأدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة، فكشف الله به الغمة وتركهم على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك أو زائر. فصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله أجمعين وعلى الصحابة الجر الميامين ومن سار على نهجهم المبارك واقتفى أثرهم إلى يوم الدين، وحشرنا وإياهم بمنه وفضله وتوفيقه في الجنة النعيم، وهو أرحم الراحمين. وبعد، فلندري الله عز وجل سيدي ميتان جدو فلندرم وجدو ذنتي çenayap çena ka dhon dhe që vazhdon të na jap. Kurse përshëndetet nga zemra që ushim pi dashurin e tij dhe dashurin tuaj Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Dhe këto urime, këto lutje, këto përshëndetje që ushin edhe mbi pasuesit e Muhammedit alaihi salam, mbi shokët e tij të dashur dhe mbi gjithë ata cilët ecin me sinqeritet dhe ndosmëri në rrugën e tij, e cila është rruga e cila të shpijë në xhennet. Ndesën e kaluam kemi fol diçka, disa komente të shkurtra rreth disa ajeteve të surës Buruj. Një sure e cila është kërcënim për banorët e Mekës dhe është qetësim i shpirtit për pejgamberin sallallahu alajhi wasallam dhe besimtarët që ishin me të. Është kërcënim për ata të cilët ja kthejnë shpinën Kur'anit, kurse është qetësim, është kurajo i fortë për ata të cilët kapën pas Kur'anit. I spjeguam disa ajete në fillim, pastaj arritëm në gjysë surës dhe inshallah sot do ta vazhdojmë aty ku kemi mbet. Elus Allah në zvajgjel që kemi dobi nga ja që dëgjojmë. Allah zvajgjel në këtë surës si që të regumë dersin e kalumë, betohet nyje, betohet në ditën e premtuar, betohet në atë që dëshmon dhe ajo që dëshmohet, pastaj tregon për rastin e atij populli dhe atij mbreti që i ka torturuar muslimant dhe i ka djegë në përhendeqe me zjarë të madh, që ushin mallkuar pronar të hendeqeve për shkak zjarrit ndezër fort me atë zjarr që i kanë dënuar muslimant, idhum alaiha quud وهم ما يفعلون بالمؤمنين شهود. Dhe në atë zjarë që e kanë destot dhe ata duke në bizotru atë zjarë sikur që kanë qenë tullur përmi atë zjarë. Idh hum alejha kuud wa hum ala ma jefalun e bilmuminin e shuhud. Edhe atë dënim të malë që ja u kanë bu muslimon në të asaj kohës, nuk e kanë mjaftu me qu, nuk e kanë mjaftu mbreti me qu ushtrinë e vetë, edhe me thonë denon e filan grupën prej muslimanve. Mirë po ka qenë ai prezent atëherë kur i kanë dez ato hendeqe me zjarë, njërë që ta shefaj me sy të vetë qëfar denimi peka pikanosët këtyne personat që t'jën ka për rukën e Allah. Në këtë kam mjaftu me thonë hip një piqaf e këto mështë të shok. Mirë po ka thonë edhe one po du me qenë aty prezent me po qysh po denohën këtë njerës që pi besojnë Allah të zë vëgjën. Pastaj Allah azza wa jalla këtë sure e tregon arsyeun pse ky mbreti, pasi që e tregoi rastin, siç e kemi treguar dersën e kaluar. Rastin, mënyrë
gjër që tregun për hadithit që transmeton Imam Muslimi dhe Imam Ahmedi. Allahu Azza wa Jall pas që tregon rastin, e tregon më vonë arsyeun pse këto njerëz janë dënuar deri në këtë gjendje. Wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid. Thot nuk i kanë kundërvy këtyre. Nuk ju në quë kundra këtëre mbreti dhe paria të në midje kështu me zjarë. Për shka? Për shfar asyje nuk ju në, për shfar asyje ju në quë kundra këtëre? Thot ju në quë kundra këtëre vetëm për një arsyje. Thot vetëm se këta persona kam besu në Allahun, i cili është i plët fëqishëm dhe i cili meriton falënderim. Allah Azza wa Jall në këtë sure i përmend dy cilësit Allahut. E përmend cilësin i plët fëqishëm, El Aziz, emër cili përmban cilësit, dhe përmend cilësin tjetër El Hamid, i cili meriton falëndërim të madh. Të dy cilësi i kanë dy kuptime. Kuptimi i parë është El Aziz, i plot fuqishëm, është kërcënim për ata persona që të kanë bërë këtë vepër. Allahu Azza wa Jall po do më thonë atyre, ju keni vepruar kështu, po Allahu Azza wa Jall është i plot fuqishëm për mja u kthy juve dhe më keq sa keni bërë. Që kjo është El Aziz. Kurse forma tjetër, El Hamid, a i cili meriton falemderim të madhë, kjo është një loj tjetër i metodës shprejhës të Allah të Azza wa Jall në Kur'an. Qëfar loj është kjo? Është mi thirë ato mu pendu për vepra që i kam bo. Që kjo që i meriton falemderimin, të kjo duhet mu këthy dhe mu pendu taj për këto vepra që i keni bo. Djetarë thënë, kjo shprejhja, kjo thirë e Allahut, El Hamid, pas kërcënimit El Aziz, i ka dy dobi. Dobija e parë, mi u tregu muslimanve, që besimi i plot, edhe imani që duhet me pas në Allahun Azza wa Jall, duhet më konën, mi pas dy komponente me shku bashkë në stop. Aja është ragbeten o rahbeten, me adhuru Allahun duke ju friksu, edhe duke shpresu në gjenetin e tina. Muslimani në stop duhet me adhuru Allahun duke ju friksu dënimit Allahut edhe duke shpresu për gjenetin e ti. Për ta Allah Azza wa Jall thot, ja abudune në rëgbetën u rëhbe. Kër të regon cilësit e besimtarve të mirë thot, në adhuroj neve thot duke u tutë thot pej gjenemit, thot edhe duke shpresu në gjenet. Zban të zemra e muslimanit më konë vesh njona për shtën e dyja. Muslimani zban me adhuru Allahun vesh duke u tutë pej gjenemit, po zban edhe me adhuru Allahun vesh duke shpresu në gjennet. Çdo herë me pas bash, edhe me u tut gjennet, edhe me shpresu në gjennet. Për ta kërë kam pyet një për dietarëve, Imam Ahmed i rahimahullah, ka thonë, si du të me pas muslimani shpresa dhe frikë? Ka thonë, shpresa dhe frikat e muslimani janë si dy kratë zogit. Edhe shpresën edhe frikë, thotë, një një kratë mësë me pas zogit, s'më në këtëru. Thotë, qështu edhe muslimani, nëse ka frikë, pe Allah shumë, edhe nuk ka shpresë në gjennet, nuk mund me hesë rrugë që shdohet. Devion, hup, i hup shpresa në këshirën e Allah. Po nëse ka shumë shpresa, edhe nuk ka frikë hiq, atëre si tu të gjëhenimit hiq edhe filon vetën me lonë me bo punë këshia. E Allah Azza wa Jall, pasi që përmeni këtë cilësin e ti që është i plot fuqishëm, mi u kundërvy e tërë pabesimtarve, e përmeni edhe këtë butësin e ti që është Hamid, që duhet më falendru për çdo punë. E kjo se që cika është për dy dobi. Dobija e parë me ju tregu muslimanve që duhet më adhuru Allahun edhe me frikë edhe me shpresë, edhe dobija e dytë që e ka përmend dietar, është me ju kallëzu çdo pabesimtarve, që edhe pse i keni bërë këtë punë të këqija, prap ka derë te Allahu nëse pendoni. Alladhi lahu mulku as-samawati wal-ard wallahu ala kulli shay'in shahid. Thot ai Zot, Po dhe Allah Azza wa Jall ju tregu banorëve të Mekës, që këtë Zot që po besojnë këto njerëz, ky Zot është ai i cili e ka kriju qiellin edhe tokën që ju po hesni në tokë, edhe që peshitni qiellin. Që po hesni në tokë ditë për ditë. Pe lëpni rrezikun e ju, edhe që peshitni non stop qiellin, edhe bukurinë e qiellit kur dokut natën. Alladhi lahu mulku as-samawati wal-ard wallahu ala kulli shay'in shahid. Sa interesant. Pasi që tregon Allah Azza wa Jall që ky Allah që këto njerëz e kanë adhuruar atë shumë derisa ju në mytë për hir tina edhe ju ndjek zan xhenemit, po thot ky Allah është ai i cili është dëshmitar për çdo gjë. Po çka dëshmitar për çdo gjë?
Pse nuk ka hon Allah Azza wa Jall, është i plotfuqishëm për çdo gjë, është i ditur për çdo gjë, është i guximshëm për çdo gjë, po ka thonë është dëshmitar. Se në fillim surës ka tregu që u betu dëshmin që bëhet. Edhe në gjatë tregimit, këti tregimit, ka tregu që prisi i këtyre personave që i ka dënu këto, ka qenë dëshmitar të i dënu besimtar. E Allahu Azza wa Jall po tregon që aja është dëshmitar për çdo gjë. Aja është dëshmitar edhe për këtë prisin e këtyre që i ka dënu muslimant, po edhe për muslimant që ka bërë punë të mira, po edhe për banorët e Mekës që përgjinishtuan pejgamberin selam, po edhe për muslimanët e banorëve të Mekës që u ngjit pas pejgamberit selam. Allahu Azza wa Jalla është dëshmitar, wa kafa billahi shahida, dhe mjafton që Allahu më qenë dëshmitar. Se si ti je Allahu Azza wa Jalla dëshmitar, krejt dëshmitar tjerë bin. Wama naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid alladhi lahu mulku as-samawati wal-ard wallahu ala kulli shay'in shahid. إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق. Ata të cilët i kanë sprevu besimtarët, tash Allah Azza wa Jall ju bjen kërcënimin më të madh banorëve të Mekës. Deri tash i ka tregu një tregim trëndec, një tregim që e kanë dëgjuar ato më herët, kurse tash e bjen kërcënimin më të madh për banorët e Mekës. إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات. Ata të cilët i kanë sprevu besimtarët edhe besimtarat. Ata cilët i kanë sprëllu, i kanë torturu, i kanë dënu besimtarët edhe besimtarët, felehum adhabu gjehennem, welehum adhabu l'harik. Thumë me lem jetubu, pas taj veprës mizore që e kam bu, pas taj punës pest dhe të flisht që e kam bu, nuk ju pëndu të Allah Azza wa Jall. Felehum adhabu gjehennem, welehum adhabu l'harik. Ata do të kenë zjarë gjehennemit, ata do të kenë dënim gjehennemit, edhe ata do të kenë zjarë i cili i djekrejt. Shumë interesant. Si shtot Hasan al-Basriu, rahimahullah, thot qudi, thot me butësine Allahot, thot pijamysin ropët e ti matë mirë, edhe prap për thirë në bendim. Pijamysin ropët e ti matë mirë që kanë qenë në atë kohë, si përpaqen e tokës, edhe prap për thot letë pëndohen, si mos pëndohen një dënoj, si pëndohen një ufali. Bile ka është preja thumme që do në dhonë pastaj, gjonë arabe nëse përdorët për një kohë gjatë. Dhe më thonë, kam pas koha të shumë më pëndu, si kur të ishin pëndu. Felehum adhabu gjehennem, welehum adhabu l'harik. Përfundim interesant. Ata dhe të kemë dënim gjehennem, edhe ata këtë dënim dhe të kemë me zjarë në dezër përtë. Pse ka orë qëtu? Pse Allah Azza wa Jall pasi që të regoj dënimin gjehennem, e ceki pastaj që aj dënim është zjarë në dezër përtë? Ka mundësi që shtojnë djetartë, mi u tregu këtyre cilët i kanë djekë të besimtar me zjarë, në përhendeqe, që në ditën e gjykimit Allah Azza wa Jall dhe t'ju djekë juve me zjarë. Ju e kini djekë rëbdemi me zjarë, po, në ditën e gjykimit, onë dhe t'ju djekë juve me zjarë. Në i për ma vonë ka zënë që, këj zjarë e Allah Azza wa Jall është shumë ma ironë se sa zjarë që ju e kini pa t'u djekë ato. Kjo është e para. E dyta, ka mundësi, fjale e parë, mos me pas lidhe me fjallën e ty. Qysh? Felehum adhabu gjehenem. Ata do të kenë dënim gjehenem. Qfar dënimi? Allah vazhë vazhën surë tjetër, edhe në vene tjetër kuran ka të regu që në gjehenem nuk ka dënim vesh me zjarë, po ka dënim edhe me ftoft. Felehum adhabu gjehenem. Ata do të kenë dënim gjehenem qka? Me ftoft. Welehum adhabu l'harik. Dhe ata do të kenë dënim gjehenem me zjarë i cilin djetër fort. Tu në këshijat. Ju i kini djek besimtart me zjarë, që i kini pa ju aty sa kini qenë prezent, mirë po dënimi Allah Azza wa Jall është edhe me ftoft, edhe me zjarë. Edhe të dy lojë dhe dënimit janë shumë më të mbaje se që ju e para mendoni. Për ta pejgamberi selam kur ka tregu për agjen e ti, Ebu Talibi, që si ka besu, ka bu dua për ta. Ka thonë në Allah Azza wa Jall, nuk e ka pranu duan, se nuk e pranën duan me bu për një qafir, për një pabesimtar. Mirë po ka thonë për shakmije ja ka zvoglu pak dënimin. Ka thonë e shfar dënimi, ka thonë i vesh këpust në lonet, i vesh pejzami gjenemi, thot, i vlojnë, thot, kryjt, thot, i vlojnë, thot, prej ati dënimi. Kësi dënimi i madhë, kurse pejgamberi po tregon që është dënimi i vogël, ja ka lehtësu Allahu dënimi këtina. E qka është dënimi për ata persona tje? Felehum adhabu gjehennem, walehum adhabu l'harik. Pastaj Allah Azza wa Jall,
kalon me një kësnim tjetër. Kalon me një kësnim, një të regu banorëve të Mekës, që nuk është dënimi Allahut vetëm me ftoftë dhe me zjarr. Dënimi Allahut është edhe ndryshe. Pastaj ju tregon atyre që dënimi Allahut është siç keni ndëgjuar më herët që ka ardhur te popujt para juve, është edhe ndryshe. Inna batsha rabbika lashadid. Vërtet, thot ajo për tronditja Allahut, që do t'ju godet juve, thot është e shtirë, e ronë shumë. Innehu yubdi wa yu'id. Thot është ai Allah i cili e fillon dhe e përsërit. Kan e fillon dhe e përsërit. Dhjetarë thonë dy mendime. Mendimi parë është ai Allah i cili e fillon dënimin e juve në xhanxhe xhenemit, e kur djegni ja u kthen likurat prapë e përsërit dënimin. Kullema nadhijat juluduhum badalna juludan ghayraha liyadhuku al'adhab. Thot sahar Allah subhanahu wa ta'ala tjetër. Sahar që t'ju djegën likurat e tëne, ja ndrojmë në likurat e tëne që ta shijojnë dënimin e zërë gjenemit. Kjo është mendimi parë. Mendimi i dytë, i cili është ma afër realitetit, është se Allahu Azza wa Jalla do më tregu banorëve të Mekës, se ata persona që ti kanë mbyt muslimant, në rasin e hendeqëm, edhe ju që po i mbyt një muslimant, si kur babën edhe nonën e Ammarit, Allahu Azza wa Jalla është ai personi cili ka më ju kthy juve prapë. Kini me vdek, kini mu dënum këtë botë, nëse dikush për juve ka meritu tani, nëse dikush për juve ka zonë dënimi para vdekës, mirë po dënimi i juve është qatë herë kur të këthemi. Qatë herë këthemi ku? Në gjehenemi cilë është në ndezër fërë. Innehu hua ju bdi u e ju id, wa hua lë gafuru lë wadud, dhul arshil me gjit, fa alun lima ju rid. Allah zë gjithë pasi i pruni të kërsnimet rrëdhë, ku këto persona cilët i kanë thyur dhën e ti, thot wahu el gafur el wadud, e ndron krejt këtë formën e fjalis. Thot kus mi për atash praf atash që fal shumë edhe i dashur. El wadud ibn Abbas thot el habib, el wadud fjala Allah ta zhen emri i ti el wadud, i dashur el habib, që është i dashur të njerëz edhe i don njerëz. Dhul arshil mejid, Allahu ky Allah është ai cili e posedon arshin, fronin e ti të madhruar. Një mendimin djetarë të kështu, mendimin ditë Allahu i madhruar e posedon arshin. Kuse mendimi i parke, Allahu e posedon arshin e madhruar. Dhul arshin me gjithë, fa'alun lima jurid. Allahu azza wa jall, këto kërsnime edhe këtë botësi e përfundon shumë interesant. Thot, fa'alun lima jurid. Thot, ai vepron qka të donë vetë. Ai vepron qka të donë vetë. Do më thonë, nëse dënë, ju merë me dënim. Edhe dënimi ti nuk razohet me asni dënim që ju kini ndëgju për popët më herët. Por nëse dënë Allah Zogjel, ju merë me butësi dhe ju zonë rrugën e drejtë. Por ata është faalun i majorit dhe pronë që ka dënë vetë. Kurse ju nuk kini mundësi, ju banor të Mekës, nuk kini mundësi me vepru, veç nëse Allah Zogjel ja u mundësën juve. Allah Zogjel, në këtë sure, pasi që të regonë këtë regim të madhë banor të Mekës, dënja u kalzu edhe ma qartë qëfar rrugët keqe janë të vazhdu ato. Ja u vjen edhe dy raste tjera që ato i kanë dëgju më herët. Ja vjen edhe dy raste tjera që ato i kanë dëgju më herët. Hel e tak e hadithu lë gjënud, Firaun e Othëmud. I vjen dy raste të popuj më herët, që këto i kanë një për kishtërë dhe jahudive, banor dhe mekës. Cilë janë ato? Dhe të rasti i Firaunit edhe rasti i Thëmudit. Po pse bash Firaunit edhe Thëmudit? Pse nuk ka pru rastet shumë të tjera që ka të regu Allahum shumë sure që ju në dënu popoj të dëshumë? Djetarë dojnë për shkak se qashtja Firaunit, qatë shumë që ka qenë e njohër të Arabt, për shkak krishterëve dhe jahudive që e kanë të regu, sa që krejt e kanë ditë Firaunit shpar dënimi ka pas të Allahum. E Allahum këtë sure për ju të regu madhërët Mekës për një tregim që e ka një shumë shpesh. Për më përkujtu ma shumë, ku se rasin e Thëmudit ashtë qashtja për popullin i cili e kam përgjeneshtru pejgamberin Salih, Salihin a.s. E ky Salihu ka qenë i dërgum Saudi. Ky Salihu ka qenë i dërgum të banorët e gadisht në Arabik. Bile hala i ka shpijet atje në disa vene.
Populli i Salihut që i ka dënuar Allahu Azhajal, hala gjendën vendet e tyre, gjumët e tyre ku kanë jetuar. E Allahu Azhajal ti përkujton banorët e Mekës me dy popull më hershëm, që ata i kanë ditë shumë mirë tregimet e tyre. Mënyrë që sa më freskët ta kenë kry, kur ti kështon Allahu Azhajal me këto dy popull, ti kujtohet më nesër dënimi ka pas. Edhe shumë interesant. Allahu Azhajal në këtë tregim e përmend pikë spori tregimin e Firaunit. Pse? Se tregimi i Firaunit me Musën është gati i ngjashëm sikur tregimi i këtij mbretit me këtë djalin e vogël. Pse? Musa kur ka shku Firaunit më fol, edhe më thirr në rrugën e drejtë, Firauni ka thonë "Ana rabbukumul a'la", ka thonë "Unë jam Zoti juve, më i madhi." Nejtë në gjoja ka thonë edhe këj mbreti i këtit mirë. Përngjasimin. Përngjasimin i dytë, Firauni ju katilu ebnaekum, u jestahji i nisaekum, u fidharikum, belaum, i rabbikum adhim. Firauni, kurse kanë ku popli ti, i ka mytë, i ka tërturu fëmit, edhe i ka dhunu gratë, edhe Allah së gjërë të regonë këtë rast, njejtë si ku që shka bo këj mbreti në këto personë që e kam besu. I ka mytë, i ka tërturu. Përgjasimi i tret, Firauni i ka po gjithë argumentet e Musës. I ka po që gjithë ato idhujtarët e mëdhaj që i ka pru, kur kanë dalë para Musës, krejt kanë hupë. Dhe gjarpë një Musë i ka honë me krejt gjarpët e të tëne. I ka po, le kad ra amin ajati rabbihil kubra, Allah është gjithë dhe në Kuran, Firauni i ka po argumentet e qartët Allah, argumentet e mëdhaja, mi po s'ka besu. E njëjtë është edhe me këtë mbretin, me këtë djalin. E ka po argumentet e qarta që këtë djali peshënosh me lejen e Allahut, dverbrin, edhe të shurdhrin, edhe prapë s'ka besu. Sa interesant përngjasimi mes dy tregimeve. Përngjasimi tjetër, Firauni për me mujtë Musën i ka thirë krejt njerëz parin e vetë edhe ka donë dy luftim me Musën. Për që ka ndohë tani? Bashk paria Firaunit kam besu. Kur e kam po argumente Musës, ka thonë amenna bi rabbi Musa o Harun. Thot besun, thot zotin e Musa dhe të Harunit. Firauni i ka dol punë edhe ma shumë, tash mi myllë krejt. E ka pos veç Musën, tash edhe ma shumë. E njëjtat, i njëjti të regim me rastin e ti mbretin. Kur i kam lirë krejt bashk, me myllë këtë djalin, krejt pastaj njëtë kanë besu. Përngjasimi tjetër. Përngjasimi i katët, apo i pesti. Mes të një dy tregimeve. Firauni, edhe pse i ka po argumentet e qartat Allahut Azza wa Jall, e ka mohu me këmbëngulsi, edhe pse ka po që Musën nuk po ka mundësi si kurqysh me mytë. Metodat shumëta nuk ka mujtë me mytë kurqysh. Për te ishe ju ka pikë edhe me ushtri, Allahut Azza wa Jall ja ka mundësu Musës me kaluna për deti, mu po udhën deti. Gjithë të argumente ka po Firauni edhe prapë se prapë mendje masia ati nuk e ka largu për rrugës keqe. E njëjta është edhe me këtë djaloshi dhe mbretin. Këj mbreti e ka po që këj djaloshi s'po mytët. E ka qunë detës unë e ka mytë, e ka qunë kodrës unë e ka mytë. A në vjanë të argumente të forta mi thonë të mbretit të lëse që është e nuk u ka e letë. Mi po prapë kësë ka ngu. Edhe ka vazhdu ashtu derisa e ka meritu dënimin dhe hidhrimin e Allahut Azza wa Jall. Sikur që ka meritu dënimin dhe hidhrimin e Allahut Firaunit. Përgjasimi, ajo, mrekullia e madhe Kuranit është edhe këtu. Allah Azza wa Jall i ka përmend tregimin e Firaunit me tregimin e këtij djalit, por shkak se kanë përgjasim të madh si populli i Firaunit dhe Firauni me popullin e tij, si populli i këtij mbretit dhe me këtij djalit. Hela ta ke hadithul gjunud, Firaun e Thamud. Allah Azza wa Jall pasi i tregoj gjithë të argumente. Pasi që me përdori metodën e kërsnimit. Pasi që me përdori metodën e butësis. Pasi që i përkujtoj banorët e Mekës me dënimet mëdhaja që kanë pas njerëz që kanë jetu para tyre. Për ato dënime që banorët e Mekës kanë dëgju. Allahu Azza wa Jall pastaj tha, belin ledhine keferu fi të këdhib. Thot prap, thot, ata të cilët thot, kanë mëhu, kanë bu kofër, nuk i kanë besu Allahot, thot që ka dush një upru argumentet, apet ato këndështojnë. Thot prap ato i përgjënështojnë argumentet Allah të zëvëgjën. Sëmë më mbukë më në umjën, të humë laj aktilu. Thot nuk dëgjojnë, nuk shofin, dhe nuk folin,
Pra ata janë njerëz që nuk meditojnë. A nuk dëgjojnë, shohin, nuk folin, dëgjojnë. Po dëgjimi i tyre nuk i bën dobi. Folja e tyre nuk i bën dobi. Edhe shikimi i tyre nuk i bën dobi. Por ata Allahu Azza wa Jall, po shkak se gjitha këto shqisa që i kanë të mira për Allahut. Asnjë prej tyre nuk ju ka bën dobi, i ka pru me një gjendje sikur që as nuk dëgjojnë, as nuk shohin, as nuk folin. Pse? Po shkak se nuk kanë dobi. Po folën, po dëgjojnë, ku po? E kisë asë një ka zbitë Allah, zëvë qëllë. Hëllë e takë hadithu l-gjënud, Fir'aune vë themun, belin lëdhina keferu fi të këdhib, Wallahu mi uaraihim muhit, bel huë Kur'anin me gjithë fi lauhin mahfud. Allah, zëvë qëllë, të regonë që këto nuk besojnë se nuk besojnë. Me gjitha këto argumente, me gjitha këto kërsnime, me gjitha këto përkujtime që Allah e banë atyre, ato prapë vazhdojnë natë humbjën edhe në humnerën e tyre. Thot mirë po Allahu Azza wa Jall me diturin, me fuqi, me kërsnimet e ti, me dënimin e ti, i rrethon gjithë, kur dënë, dhe kur dënë mund mi shkatru. Wa hua, bel hua Kur'anun me gjithë, fillohi mahku. Pas Allah Azza wa Jall të regon, arsyën pse gjithë këj muhabbet u botë dhe rishtash. Në fund kësoj surës, Allah të regon arsyën pse gjithë kjo sure pe fillimit të i tregu gjithë këto tregimet popujt më hershëm, të i përkujtu njerëz, të u betu në gjëra ndryshme. Thot bel huwa Kur'anun Majid. Thot ky Kur'an do tash i madhruar. Për shka? Për shkak se Allahu Azza wa Jall këtë sure ka zbrit në Mekë dhe banorët e Mekës halasi pa të besu Kur'anit, shumica e tyre. Edhe si pa të mbesu që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ashtu i zbrit shpalla për anës Allahut azza wa jall. E Allah azza wa jall pasi që i pruni gjitha këto argumente qarta, po banorët e Mekës i thirrin në fund me besu në Kur'anin. I thirrin në fund me besu në qitë libër që ju pe kundështoni. Edhe pastaj tregoj ku është ky Kur'an. Ku gjinët ky Kur'an? Fi lauhin mahfuz, ai Kur'an thot është i ruajtur fort, thon lauhin mahfuz. Në pllak me një plak që është i rujtë në 7 qiell. Ka të regu pejgamberi sallam. Dhe pe aty të ka zbrit tani, ka zinë të tokë, po atja është i rujtë. Po do me thonë banorëve të Mekës, që ju përkundështoni pejgamberi sallam, edhe përkundështoni Kur'anin, edhe po doni me largu për si përfaqës tokës, me gjitha mundësit e juve, mi po që këj Kur'an është i rujtër të Allahu në qiell, a bule e të nartë me ndryshu? A mundi kështë pejohet me hypë në qiell me ndryshu? Jo. Po atërë më sëmononi asë tokë se së mundi me ndryshu. Dhe kjo jetë vlimë për gjithë personet cilët jetojnë në qofë këtë kohë, në qofë ma vonë, në qofë ma herët. Se çdo personi cili mundohet me ndryshu ligjit e Allahut dhe mundohet me ndalë do punë që Allah i ka bo obligim apo me obligu do punë që Allah i ka ndalu, kjo ajet ju ka dhënë atyre që jo nuk mundi me bo këta. Kjo ajet është një kërcënim i madh për çdo person i cili don mi dal përpara udhëzimit të Allahut, që ai person do të humbë. Qoftë këtë kohë, qoftë kohën e mëhershme, qoftë kohën që të vijë. Por shkak se ky Kur'an, kjo nëse lejohet me thonë kushtetut. Kjo kushtetut që ka zbrit pejgamberi Allahut azza wa jall. Kjo është e rujtur në qiell te Allahu azza wa jall. Dhe këtë kushtetut e madhrojnë Allahu azza wa jall me melaçet. E si ka mundësi atë njerëz të dopt me dorë kësaj kushtetutës kundra? Si ka mundësi njerëz të dopt pastaj me dorë dhe me gjetë mangësinë këtë kushtetut? E cila është më e madhe se kushtetuti, mi po kushtimisht tash kushtetut. Për ata Allahu Azza po do mi tregu gjithë personave dhe gjithë njerëzve që këtë letë që ka zbrit për njerëz në tokë. Ju, nëse jeni as të fortë që mundi me ndryshu nalt, e ndryshoni edhe në tokë. Po mos e nalt s'mundi me ndryshu, as tokë s'mundi me ndryshu. Edhe nuk keni ku me shku, nëse doni, besoni, po nëse doni, atëherë me dëshirën e juve, jep një aveti dënimin e merituar në zjarr xhenemit. Dhe kjo është gjithë aja përmbajtja e kësaj sure që deshta më thonë, dhe nëse Allah azza wa xhel, që të kemi dubi prej këtyre kërcënimeve të mëdha të Allah azza wa xhel, prej këtyre tregimeve që janë shumë me rëndësi për jetën tonë, përfitojmë metodën se si Allahu Azza wa Jall i ka thirr banorët e Mekës, edhe pse zemrat e tyre i kanë pas siguri
bine më të forta se guri, mënyrë që edhe na pastaj musliman tjerë të thirrni metodën më të mirë që është e mundur, mënyrë që ata pastaj ta pranojnë udhëzimin e Allahut azza wa jall. Walhamdulillahi rabbil alamin. Amen.